Mirëmbrëma ndërruar të shikuesin me emisionin Click Plus. Kriza post-referendumit ka prodhuar dy opsione të vetme. Votimin e ndryshimeve kushtetuese në kuvent të cilat kërkojnë 2/3 e votave të deputetëve, ose nëse kjo nuk arrihet, atëherë opsioni tjetër ngelet të shkohet në sjelljet parakoshme e parlamentare. Opozita Maqedonase, konkretisht VMRO-TPMN, ende nuk pranon që të votojë këto ndryshime kushtetuese, ndërkohë që LSDM-ja dhe pushteti në përgjithësi është interesuar që të lobojë dhe të negociojë për të arritur pra të bindë deputetët e opozitës që të votojnë këto ndryshime. Është e paqartë se me çfarë kushtesh do të pranonin, nëse do të pranonin deputetët për të votuar këto ndryshime kushtetuese. Gjithsesi, numrat zakonisht gjelin gjithmonë pengesë kryesore në arritjen e disa qëllimeve politike. Por për të sqaruar dhe për të përshëlluar disa dilema, sot do të diskutojmë me panelistët e ftuar në studio, Vullnet Ferati nga Alianca për Shqiptarët dhe Arianit Hoxha nga Lëvizja Besa. Gjithashtu dua të kujtoj publikun që në çdo moment të presim që të vinë në studio Edmond Ademi nga LSDM, ndërkohë nga partia e BDI-s gjithashtu kemi ftuar sot gjatë gjithë ditës ndonjë përfaqësues, mirëpo ata nuk kanë, si më thënë, nuk kanë gjetur ose nuk kanë pasur mundësi për të ardhur sot, duke u pazuar gjithmonë në arsyetimin e tyre. Gjithsesi, po nisim me ju, Ferati, si mund të kaloj ky ngërç post referendumi sipas jush? Po, gjithsesi, situata tani është e komplikuar, më e komplikuar se që ishte para referendumit. A e pranoni që Maqedonia është në një ngërç ose në një kriz? Po, gjithsesi, është Maqedonia është në një ngërç dhe një ngërç tepër serioz, të cilën ne edhe që më herët si aleancë kemi paralajmëruar se mund vjetë dhe një kënë situatë të këtilë. Po, për sëri jemi të gatshëm edhe na për të mirë të procesit, që të japëm edhe një shansë që të vazhdohet procesit në atë mënyrë se si është vazhduar. Do më thonë, për në si aliancë është më e pritur edhe më e dëshirueshme që të avancohet situata, që të hecet për para dhe të aprovohet ndryshimet kushtetuese në parlament. Pasi që referendumi si që pamë, doli si që doli, tani ngelen në procesi që të vazhdohet në parlament. Po të tekshoj edhe njëherë se gjitha këto procese, edhe gjithë këtë ndryshime, edhe gjithë këtë që këtë ndodhi në këtë moment, edhe në atë pozit që të njëndemi tani, ka qene para prakisht e para lejmërua nga ana jo. Po, por ju se Aliancë për Shqiptarët, ndjeni lojfaj për rezultatin e referendumit? As pak. Përse? Për shkak se numrat janë ata që janë. Numrat të tregojnë realitetin e vërtet të daljes Shqiptarëve, edhe antarëve të Aliancës, edhe simpatizerëve të Aliancës, në këtë referendum. Ky është realiteti në Maqedoni. A mendoni se keni lobuar mjaftueshëm tek elektorati juaj për gjithsesi ne kemi lobuar ndoshta edhe më tepër se aq është ne ka pas nevojë që të lobohet. Te shqiptarët përgjithësi, nuk flas tani si person nga Alianca, flas si shqiptar. Te shqiptarët nuk ka pas nevojë që të bëhet një propagandim aq i madh lidhje me atë se a don Maqedoni duan a duhet apo s'duhet që Maqedonia të jetë pjesë e NATO-s apo EU-s. Shqiptarët besoj që do të pajtohemi me gjithë kolegun edhe gjithë panelistët tjerë që do të vinë apo që nuk kanë ardhur. Po, që nuk kanë ardhur. Po, ashtu. Se shqiptarët kanë qenë të përcaktuar që më herët për atë se do t'i taktojnë NATO-s edhe EU-s. Do të thonë shumë ka qenë shumë një zgjedhje shumë e thjeshtë për ne në atë aspekt. Edhe gjithata thënie apo temi numrat të cilat na i paraqesin disa këshilltar, apo analist, apo qoftë edhe profesor, apo akademik nga pala Maqedonë, se shqiptarë nuk kanë dalë në numër të mjaftushën, apo nuk kanë dalë as pak, janë të gabushme dhe janë tërësisht, mendoj, mund të temi një shprekje shumë banale, palidhje. Dakord. Hoxha, cilat janë opsionet e Lëvizjes Besa për të shpëtuar nga ky moment i komplikuar politikë? Dhe më thënë, ashtu si e tha edhe në kryetari aliancës, pajtojnë plëtsish me atë që për momenti situata është shumë e komplikuar për dalim prej asaj që kemi patur në periudën para referendumit.
Arsyet janë thjeshta, domethënë, ju nëse i keni përcjell gjithë politikanët shqiptarë, tash padashut përvetësojmë të një nga partitë politike, se të gjithë kanë qenë thuajse një zëri dakord se shqiptarët nuk kanë nevojë për referendum, shkaku se klasa politike shqiptare dhe përfaqësuesit politik shqiptarëve e kanë të qartë pozicionimin e shqiptarëve pro NATO dhe pro BE. Dhe mendoj se çështja ishte te pala Maqedonase që të deklarohen se a janë pro NATO-s dhe BE-s apo jo. Çështja e dytë është te shqiptarët. A ishte i nevojshëm referendumi, me qenë se po e thoni? Ne flasim në aspektin e shqiptarëve që referendumi si proces nuk ka qenë i nevojshëm sa i takon shqiptarëve. Mirë po, ka qenë kërkes dhe nevoj e subjekteve politike Macedonase, që e kanë vendosur vite me ratë si kërkes, dhe normalisht ne si shqiptarë, ashtu si kemi treguar tolerant në gjithë këtë proces, ndoshta edhe tolerant të tepruar, e kemi pranuar si të tillë, se bëhet fjalë për një çështje senzitive, dhe mendoj se në këtë kënd vështrim kohor u dëshmua se përsëri përgjigje referendumit ishte ajo që shqiptarët e thoshin gjithë kohës, se përgjecin politike duhet ta bartë ku vendi përmes të zgjedhurve të popullit dhe normalisht ndryshimet kushtetuese që do ndodhin do kenë efekt politik, do ketë zgjedhje pas asaj dhe çdo kush do ta paguaj çmimin apo vlerësimin të cilin duhet që të ndodhë. Mirë po, për momentin mendoj se nuk ka asnjë në Maqedoni, përfshirë këtu edhe kryeministrin, por edhe partitë që janë në qeveri, se mund të thonë saktësisht ose të diagnostifikojnë saktësisht se në këtë një javë ditë, apo të paktën ai mos them për deri në fundin e javës, por në këto 3 ditë pas referendumit, askush nuk mund të thotë se çka ndodh. Domethënë është komplet një status vakumi ku nuk dihet se në çfarë kahje shkohet. Dilen me deklarata ndoshta të shpejtuara, ndoshta të pamatura. Prandaj vlerësoj se të gjitha debatet që janë hapur janë debate të tipit që më shumë e vështirësojnë procesin se sa e lehtësojnë. Përse mendoni se mund vështirësoj do i debat? Po, pikërisht tash domethënë ishte mendoj se ishte edhe aspekti politik i deklarimit të kryeministrit se do shkojnë në zgjedhje të parakohshme si zgjidhje. Tash, në aspektin partijak nëse flasim, besoj që për ne po edhe për aleancën, nesër të ketë zgjedhje, rezultatin e dim se fatmirësisht nga kjo fushatë e referendumit e PAM, se pikërisht opozita shqiptare ishte ajo që motivoi votuesin shqiptar të del të voton. Jo për shkak të përcaktimit. Ju mendoni se do të keni më të suksesshëm nëse mbahen zgjedhjet para? Absolutisht, absolutisht, sepse në këtë periudhë u dëshmua se gjithë partitë që janë në pushtet nuk arritën që të realizojnë ato premtime të cilat i kanë programuar në afatin 12 vjeçar të kësaj periudhe, dhe referendumi është një nga ato e cila i doli si duket jashtë kontrollit. Ju apo këtë pyetje zoti Hoxha për shkak se ekziston edhe një vlerësim që nëse mbahen këto zgjedhje, atëherë partitë shqiptare do të pësojnë një debakull real për shkak se shumica e votuesve shqiptarë do të orientohen edhe më shumë ndaj drejt LSD-s. Ekziston si një tezë. Unë nuk pajtova me këtë tezë dhe do e bazoj në shumë fakte dhe shumë argumente. Shqiptarët pa rezervë dhe pas një kalkulim ja kanë dhënë besimin LSD-s. Fal shqiptarëve, LSD-s sot ka mandat për të qeverisur me Maqedoninë. Jo fal partive shqiptare, fal shqiptarëve si votues. Ndodhen edhe shumë procese të tjera që verbërisht ju dha besimi. Shqiptarët në referendum, të jemi të qartë për një punë, nuk e votuan pro marrëveshjes me Greqinë. Se ka shumë çështje diskutabile në atë marrëveshje që në momentin e hapjes të kushtetutës duhet t'i diskutojmë. Po shqiptarët verbërisht votuan për orientimin historik që e kanë përcaktuar në 100 vjetorin e fundit pro forcave perëndimore, siç është Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Shtetet e Bashkimit Evropian të sotëm apo aleancës të fuqishme siç është NATO. Prandaj mendoj se edhe shqiptarët do lodhen nga këto premtime të dhënjes të votës boshe dhe mendoj se tash klasa politike shqiptare duhet për herë të parë të reflektoj shumë pozitivisht, duke u nisur nga ne si parti politike, po besoj edhe partitë e tjera, dhe duhet që të arrihet një farë lloj konsenzusi brenda shqiptar dhe ne nuk mund të lejojmë që votuesit shqiptar verbërisht në cikle zgjedhore të votojnë LSD-n dhe në fund do të thonë të arrijmë një efekt se njerëzit e afërt me LSD-n ashtu si e Ceku edhe Vullneti, njerëzit afër në LSD-n apo analistët e tyre deklarojnë se kanë dalë 80.000 shqiptarë. Numri i shqiptarëve as më pak as më shumë, është mbi 250.000 në këtë referendum. Shqiptar nuk kanë në Strumicë, ku dalja është afër 30%. Shqiptar nuk kanë në Shtip, nuk kanë në Koçani. Dhe mendoj se kjo është mendësia e cila na pret. Llogaritni, shqiptarët verbërisht pas një kalkulim
duke i lënë anash edhe ato interesa primare të shqiptarve, votojnë në një referendum për shkak të orientimit pro-evropian dhe pro-NATO, ndërsa gana tjetër marrin një përgjigje ditën e nesërme nga një nga ideologët kryesorë të LSDM-s, ku thotë se shqiptarët kanë dalë në numër të vogël. Mirë, dakord, tani ekziston një lloj kontradiksioni në këtë që po thoni, sepse thoni që shqiptarët kanë votuar verbërisht në këtë referendum. Nga ana tjetër përmendni që edhe ju si parti politike shqiptare mbështetët referendumin edhe pse ishte një lloj tolerance e tepruar për dorë termin. Po. Pra, edhe ju e keni mbështetur verbërisht që ose shkojmë ne të e kemi mbështetur atë që e tha si çdo shqiptar. Ju garantoj se sot nëse dalim në rrugë dhe pyesim çdo shqiptar, a e keni votuar referendumin vetëm për shkak të marrëveshjes mes Greqisë dhe Maqedonisë? Thotë jo, e kam votuar referendumin për vetëm për shkak të integrimit të Maqedonisë në NATO dhe BE, për shkak të përcaktimit ton ideologjik si shqiptar. Dhe këtë nuk e mohon asnjë. Dhe ne qëllimisht edhe gjatë fushatës të referendumit, atë që nuk na dha hapësir 80 milion denar u ndan nga parlamenti dhe në aspekt proporcional deputetëve që i takojnë duheshte që edhe pjesa e deputetëve tonë të kenë paraqitje mediale dhe për arsye të panjohura kuvendi nuk vendosi që ta bëj këtë dhe është edhe një arsye shtesë që mundet të thuhet se pse nuk arrit zëri opozitar në media të hapet që ta shohin gjithë. Mirë po, që të rikthehem në atë debatin kryesor se shqiptarët kanë klasë politike e cila në hapjen e kushtetutës normalisht do kërkojnë ato saktësime dhe ato çështje që janë të hapura. Se realisht është edhe debat pak shterp se ne me në kryetarin e aleancës s'kemi çka të bisedojmë, se në gjitha pikat jemi dakord. Ne këtu domethënë mund të flasim vetëm të plotësojmë njëri tjetrin në ato lëshime të cilat i ka harruar njëri ti thotë ose tjetri. Është fatkeqësi që sot nuk kemi përfaqësuesin e LSDM-s apo përfaqësuesin e BD-s. Përfaqësuesi i LSDM-s pritet të mbrinë në çdo. Po nëse vjen do jetë shumë mirë, se do të jap një dinamik pak edhe më ndryshe të argumenteve dhe kundër argumenteve. Dhe mendoj se në këtë drejtim shansi duhet të jepet parlamentit që të bën ndryshimet kushtetuese. Duhet të lexohet mesazhi i votës të referendumit, i cili si proces juridik vërtet është i dështuar, po si proces politik është një mesazh i fuqishëm që një shumicë shumë e madhe ka dhënë porosi deri te qeveria, deri te deputetët, të gjitha partive politike që duhet sinqerisht të hapin çështjen e kushtetutës, të definojnë çështjen e marrëveshjes me Greqinë dhe kështu të hapet rruga e Maqedonisë për NATO dhe BE. Dhe ky duhet të jetë shansi i parë para zgjedhjeve, e cila normalisht është opsion që nuk ka ikje. Pa tjetër që nëse s'ka zgjidhje kjo e para, e dyta nuk hika sot, as pas 3 muaj, as pas 6 muaj. Dakord. Ferati, zakonisht, kur kemi një rezultat, po themi, jo të mirë, në çdo lloj momenti, qoftë në zgjedhje ose në të rast në referendum, personat janë të prirur që të thonë, ne kemi ditur se kështu do të jetë, dhe nuk jemi, pra nuk identifikohemi me këtë rezultat. A pendohet Alianca për Shqiptarët që mbështeti referendumin edhe përkundër këtij rezultati? Jo, jo. Na Alianca gjithsesi nuk pendohet që e ka mbështetur këtë referendum, po pikë së pari se kërkesa për referendum e ka qenë si një konsenzus i bën me këtë gjithë partitë. Do thonë Alianca si aleancë. Jo, a fituat ato buxhetet për cilat foli Hoxha për fushatën e referendumit? Se ne as pak unë, së paku. Një pyetje tjetër kam, a kur bëhet fushatën, pa, a morët mjetet e nevojshme nga ana e kuvendit? Unë s'kam dhënë, do të thonë nuk i kam konsultuar as personat nga ana, po nga analizat e mia personale, plus do të thonë kjo është gjithsesi personale, unë nuk kam pas se ne kemi pas dhe një përfitim nga gjithaj buxhet i tërë që është harxhu për këtë kampanjë që të përhudhet në aleancë. Do thonë, po, përse nuk e keni ngritur zërin për këtë? Mjetë e vetë anakët të aleancës. Aleanca... Jo, e di qëfar, qëfëse nuk keni marrë... Qëfëse nuk ke marrë mjetët caktuar, se tani të dy po thoni që nuk kemi marrë. Atëherë, këtë kjo... Unë e s'kam djeni, do më thënë mund që ti konsultujem edhe... Jo, po është publike, është publike. A keni patur spot televiziv në media? Jo, unë e se kom pa. Do më thënë edhe ne duhet që ti konsultujem. Tani, ajo që ka kaluar, po është ashtë drejtë. Do më thënë, flasë drejtë. Po. Tani, bëhet analiza asaj që këndodhi, referendumit edhe të kampanjës. Duhet të shofim tani, unë së mund të flasë me numra sakt, se sa janë dertë mjekte, duhet përfaqësuesi i mirë nga
ata nga kuvendi që të na hapen një numër të caktuar se sa janë dert edhe si janë. Jo, nuk është thelbi i debatit këtu, nuk ka. Atëherë mund të krahasojmë se a janë ato mjete, a janë hudh për hudh të na apo jo. Për nga aspekti ajo nga sa asha di unë edhe sa sa kom pa, nuk kemi ne një përfitim nga ajo kampanjë, do të thonë nuk kemi pjesë të kolaçit i cili është dert për kampanjë që të jetë i përhudhur në fondet e, do të thonë, kampanja nga ana e aleancës është bërë me vetë me financim vetanak. Mirë. Ne kemi bërë këtë si rezultat i procesit. Po, nuk është, po, nuk është shumë e rëndësishme, megjithëse vetëm ai është e rëndësishme, është e rëndësishme se po, manipulohet me numra në po, por është shumë vonë. Manipulimi me numra është i po. Dakor, le të kalojmë ke pjesa kryesore që po e pret, domethënë, vendin. Tani, çfarë do të ndodhë në kuvendin e Maqedonisë? Ka shumë teza, shumë hipoteza që hidhen, a do të arrijet, numri i nevojshëm, a do të arrijen 80 deputet, numrat flasin, nuk janë në favor të kësaj gjëje për të arritur ose për të ndryshuar këto, për të arritur këto ndryshime kushtetuese, ndërkohë që ekziston një, si me thonë, edhe një lloj ideje që disa deputetë të vëmëro DPMN-s të votojnë pro këtyre ndryshimeve pavarësisht qendrimit zyrtar po quhet të kësaj partie. Unë mund të mendoj diçka deri me këtë. Besoj dhe jam tepër i bindur se mbas të dështimit që ndodhi në aspekt për gënë shqiptarët ka qenë një sukses që kemi arritur që të nxjerrim një numër të mjaftueshëm të popullatës tonë dhe që të dalin dhe të votojnë pro referendumin. Po, nëse shohim shumicën e numrave, do të thonë janë pro, po besoj se tani edhe ata deputet vëmëros të cilët kanë qenë të prirur që ndoshta që të votojnë këtë ndryshim kushtetues që tani do të jetë. Do të thonë tani, prandaj që në fillim e theksova se tani është komplikuar një çik situata. Si pas i formatave të fundit që nuk janë zyrtare, ko të kuptohet se ne nuk marrim pjesë në bisedime të qeveritarët ku bëhen ato pazarlëqe lidhur me atë se kush edhe çka do të bëhet. I formatat të thuan se nuk do të arrihet që të mbrihet numri i mjaftueshëm i deputetëve cilë dhe ta gana e opozitës të mi, respektivisht gana e përmëros, cilë dhe ta përkrahajnë dhe që dhe ti përkrajnë ndryshimet kushtetuese. Nëse vota është e fshehtë? Nëse është vota e fshehtë, atëherë besoj, do thonë edhe për ne, si, do thonë, e kemi theksuar disa herë, për ne, para se gjithash vjen ndryshimet kushtetuese, po. E pas taj mund bisedojmë edhe për zgjedhjet parlamentare, do thonë nuk është e kundërta, do thonë nuk kërkojmë zgjedhje, ose ndryshim. Pasi që nuk mund të humbe, Maqedonia nuk ka kohë që të humbe. Maqedonia është një udhkryq ku o bëhet të zbëhet. Oja, ka një ndër, ose pika kryesore që Partia Shqiptare gjithmonë e kanë kërkuar është çështja e votimit të ligjit të përgjuat. Në këtë rast do të jetë përsëri një lloj mjeti i fortë për të, nuk e di, për kushtëzuar ose për të kërkuar që të realizohet kjo gjë. Apo do vazhdohet të tolerohet siç u tolerua me kjo puna marrveshje. Kjo puna e gjuhës shqipe, domethënë, u bë aq shumë një çështje e madhe që doli në fund sikur Zaevi apo shumica parlamentare maqedonase sikur i dhuroi shqiptarëve diçka, edhe në këmbim të kësaj shqiptarët duhet heshtin. Ligji i gjuhëve u përfundua shkaku i unifikimit të gjithë faktorit politik shqiptar dhe ky ligj u votua në parlament. Përgjegjësia politike është pikërisht e shumicës parlamentare, gjithsesi kryetarit të kuvendit, pse nuk e ka dorëzuar në gazetë zyrtare. Kjo është punë e përfunduar. Ne, nëse rikthehemi për çështje veç më të mbyllur, ku ka patur edhe trazira në kuvend edhe probleme edhe gjitha të tjera, dhe t'i hapim edhe një herë këto, mendoj se absolutisht debati zhvillohet komplet në një drejtim tjetër. Prandaj, çështja e gjuhës nuk e vendojmë si pjesë diskutimi apo debati, se kjo është punë e miratuar dhe është punë e cila duhet publikohet në gazetën zyrtare dhe të filloj implementimi ashtu si është i parafa. Ka çështje të tjera që janë delikate, që në esencë janë, si të them, duken si një farloj shminke në kushtetut, por për shqiptarët janë thelbësore.
Dhe tash do ta ilustroj vetëm me një shembull konkret që kemi thënë gjatë gjithë fushatës. Absolutisht pajtohemi në pjesën e marrëveshjes mes Maqedonisë e Greqisë, ku garantohet identiteti bashkëvendasve tonë Maqedonasë. Dhe këtu nuk kemi dilemë se bashkjetojmë aty dhe ndihmë këtë aspekt emocional të tyre. Mirë po tash, kur ne hapim një çështje, se shqiptarët në Maqedoni, gjithë të drejtat e veta kushtetuese dhe të drejtat e tyre në këtë shtet, i kanë të lidhura me një normë kushtetuese për 20%, dhe kur ti e paraqet këtë në tavolinë, me njërë të etiketojnë, se ka dalë tash. Këta janë kundër integrimit në NATO-n, e këta kushtëzojnë tash kur është më ngushtë. Nuk ka ne kur është më ngushtë kushtëzojnë, kushtetuta dihet kur hapet. Dhe nuk mundet në çdo vite dhe çdo cikle të hapim kushtetut. Nëse duam vërtet Maqedoninë ta integrojmë pa probleme, tani hapen gjitha çështjet dhe ka argumente shumë të qarta. Nëse Zoran Zaevi, LSDM-ja, krenohen të votusit e vetë Maqedonas, se kanë garantu identitetin Maqedonas në këtë marveshje, gjuhën e tyre, atër çka do t'i pengonte që Shqiptarët të mos i quaj më me 20%, që po t'i quaj si gjuhë Shqipe dhe Shqiptarë. Për këtë duhet edhe Parti Shqiptare pak vezër. Pa, absolutisht, ne nuk kemi patur nevoj deri tash, sepse nuk ka ardhur çështja e ndryshimeve kushtetuese. Po momentin që vjen në tavolin, me siguri që kjo do jetë një nga çështjet që do të hapet, do diskutohet, dhe besoj që nëse ka logjikë elementare, duhet të shtyhet si një çështje e cila thash në esencë shumë e vogël, shumë e lehtë, por thelbësisht për të ardhmen e shqiptarëve dhe drejtat e shqiptarëve brenda shtetit garantosh. Mirë, në studio ka arritur edhe përfaqësuesi i LSDM-s Edmond Ademi, mbrëmje zotë Ademi. Nëse nuk gaboj, LSDM-ja ka mbajtur ose po mban një mbledhje të kryesisë. Po, ende është. Ende është duke vim. Duke mbajtur. Po më çuda kur do të. A mund të mësojmë diçka më tepër, çfarë u diskutoi ose çfarë po vendoset në këtë mbledhje të sonë të LSDM-s? Po, momentalisht nga ora 5 praktikisht diskutohet situata aktuale politike në Maqedoni pas referendumit. Diskutohen idet e ndryshme për procesin, si do të vazhdoj më tutje. Aq që thash, mbledhja kryesisë ende vazhdon, me që ka edhe pika tjera të rendit ditës që s'ka lidhje me referendumin dhe me pjesën e politike aktuale në Maqedoni. Dhe pas përfundimit të kryesisë, do ketë edhe prononcim publik komunikat lidhur me ato se cilët janë vendimet që kryesia sonte do i merë. A shpresoni ju me qenë se kryeministri Zaev ka deklaruar që do të negociojë ose do të përpiqet të binë të deputetët e opozitës për të votuar ndryshimet kushtetuese në kuvend? A besoni se do të ketë sukses kryetari juaj në këtë drejtim? Atë që e tham edhe natën e rezultateve këtë nga referendumi, do mundohemi disa ditë, është fakt. Mirë po, jo më të përse disa ditë, 7, 8, apo 5, 6, është një në pytje vjenë qështje dite, që të diskutojmë mundësin për gjithë hapsirë në parlament për ta zgjedhur. Mirë po, kuptohet jo më të përse aqë ditë, edhe pas asaj kuptohet jemi gati për zgjedhjet e parakoshme. Po, por shpresoni se mund të arrijet një mërveshje ti, apo është e vështirë të bindet klasa e deputetit? Ajo që është me rëndësi në këtë moment, është se lidhja social-demokrate ka pozicionin e qartë, se me apo pa Mickovskin, me apo pa Vëmëron, procesin e eurointegrimit Republikës Maqedonisë e ka ndërmend të vazhdoj edhe më tutje. Po, por varet në çfarë mënyre do ta vazhdoj. Po, se ndonjë politika është numra. Po, mënyra, po kuptohet se në çfarë mënyre, kuptohet, mënyra janë dy, nuk ka më tepër. O në parlament për 2-3 ditë, ose zgjedhje parakoshme. Po mirë, nëse shkohet zgjedhje parakoshme, ju mendoni se do ketë ndonjë ndryshim të numrave të deputetëve? Besoj se po. Përse mund besoni, për shembull? Mendojmë se në një kohë kur rezultati i referendumit është deficitar edhe pse është shitur si suksesshëm, në një kohë kur Vëmëroja tani ka një moment shumë të fuqishëm për të pointuar, duke bindur qytetarët se këto të LSDM-s dështuan me atë që proklamon. Absolutisht jo, mendoj se 6.000 qytetarë që dolën e votuan, për atyre 610.000 proceseve, nuk mundeni thjesht t'i lani anësh edhe thoni, okej, nuk vlenjë. Është një shumë e konsiderushme e votave, qytetarve,
që deri më sot asnjë parti politike në zgjedhje parlamentare, pa qoftë edhe prezidenciale, nuk i ka marrë. Kur flasim parti politike, mos kuptohemi keq, nuk janë këto votat e LSD-mës. Është unë kuptuam, për atë desha të përgjigjë. Është e kuptuar, është unë kuptuam. Gabimisht të shprehje. Domethënë, ky numër i votave, domethënë ky koalicion pro NATO dhe pro E, pro BE-s, asnjë parti politike në historinë 27 vjeçare apo në zgjedhje parlamentare, qoftë koalicion para zgjedhor, qoftë pas zgjedhor, si të duash, nuk i ka marrë si vota. Edhe besoni se, me që thoni se vëmëroja ka kurajon, po, ka kurajon se ka për krahja, po, në kuptim, ju nëse shifni këta 2-3 dit vëmëron dhe lideren e saj, mundohet të gjejtë të kërkoj arsye, pse mos marrë pjesë në zgjedhjet e ashme, parakoshme parlamentare, edhe ato janë të vetëdijshëm, ato janë vetëdijshëm se përkrahja nga 610.000 vota nuk është pak. Edhe në fakt ne nuk e dim se sa është përkrahja reale vëmëros në këtë drejtim, edhe që ajo, që është me rëndësi... A nuk matët përkrahja e vëmëros me gjitha ta që nuk kanë dalë në të referendum? Po supozoj? Po, nuk mund të matim përshkak se si kur kishim pas kurajo, si të kishin qenë pro NATO dhe pro BE si koncept, do të shifnim në teren, qoftë edhe me votën kundër, që edhe vota kundër është vot që logaritet, do shifnim se cila është pesha politike e vëmëros. Aq më tepër, unë mendoj se vëmëroja në këtë drejtim humbi peshën politike në drejtim të asaj se nuk e ka të qartë pozicionin. Tezat se 1.2 milion qytetarë apo votuës në faktë kanë, që nuk kanë dalë apo që s'kanë votu, është një test që nuk mba vend. Kështu që nëse donë të vëmëroja të testoje pozicionin dhe kapitalin e tyre politik, referendumi ishte një pozicion, një hapsirë e mirë. Pa da e qojnë sukses të do t'ja denë? Referendumin? Po pa diskutim që e qojnë sukses, sepse u realizuaj ideja tyre, që flitet për një marveshje që po rezikon nuk e di interesat e shtetit e shumë e ratë, dhe kjo referendum nuk kaloj. Pra, këtë që po e thonë ju që ata janë nuk e di të humbur, për ata është një sukses. Për ata, absolut, në ato mund të konsideroj si sukses. Ajo është qështje e partijisë atyre, mirë, po në realitet nëse e shifni... Realiteti asë njëherë nuk është një rezan. Realiteti në këtë situatë keni 610.000 vota pro integrimeve në BE dhe NATO. Nuk e dim sa ishin, 35.000 kundër marveshjes edhe integrimit, një numër shumë i vogël. Ne nuk e pam peshën politike të vëmëros në këtë situatë. Edhe në këtë mënyrë, praktikisht, vëmëroja të regoj se është një parti, edhe pse ndoshta në mënyrë deklarative është, e thotë se janë për NATO dhe BE, atë një parti tash anti-NATO dhe anti-BE, në drejtim, edhe janë një parti që kanë lidhje me struktura që nuk ja duan të mirës as shtetit, as qytetarët Republikës Maqedonisë. Frate, a pajtoni me këtë që sa po thadu të adim? Po, deri diku po, kisha thanë vetëm diçka se... Se në fillim mua në kuat nuk kam do një person për me cilin do debatojë. Po, ja, tani mund debatojme edhe mund bisedojme. Po. Është realitet i hidhur që e së dhe së më janë nuk ka rritë që ti mobilizoj strukturat e vetë, për kësë pari. Falë angazhimit të strukturave partijake shqiptare, do më thonë të partive shqiptare, duke njëse dhe preopozitave që jemi ne, edhe nështë edhe bëdije, është arritë këtë numër për 200.000 shqiptarve që kanë votu. Do më thonë gjerin që dikundi, së dhe së mëja, ka ramit të votuave të veta për një numër konsiderushëm. Po, dhe nuk duhet që i vesh fajn të kërkojmë të vëmëroja, që gjithësësi është fajtore në këtë proces të tilë, po ata duhet të kthejnë edhe vetë vetën, ta këshofin edhe numrat e veta që i kanë, edhe pse kanë dështu në këtë proces. Zduhet me i hudh fajn vetëm të strukturat shqiptare, se ishë njësa të thëna që në fillimit të kësuam si një... Kushe ka hudh fajn të strukturat shqiptare? Edmond. E tha njënin nga analistët kryesor të
të SDSM-së, zoti Përçkovski, se shqiptarët kanë dalë me 80.000 që. Jo, jo, unë jam përfaqësuesi partisë politike, nuk jam analist këtu. Jo, flasim, jo, ai është përfaqësuesi juaj, mendoj. Jo, unë flas direkt, indirekt, atë identifikon atë. Tregom, tregom, kulës edhe më ka thënë se debate sot, bisedojmë një numër. Jo, debate është për debatin për debatin. Jo, debate, ne flasim me numra, nuk flasim me numra, po. Nuk flasim me, nuk flasim me emocione, flasim me. Jo, nuk flasim me emocione, flasim për debat. Ideja është kjo, pra, nëse dikush, nëse dikush ka minuar, ne e kemi bë punën tonë që është dash ta bëjmë si shqiptarë dhe cilët partisë shqiptare. Po, në përgjithësi e kemi perceptimin tonë e kemi. Lëndëmja ka hom a ka tentuar. Le ta tregojmë zot Riu, a ka ja ku e kemi absolutisht, absolutisht. Le të hapim me numra, flasim me numra. Tash shoj, po 6 për ne 610.000 qytetar kanë votuar pro. Janë edhe Maqedonas, janë edhe Shqiptar, janë edhe Turk, janë edhe Boshnjak, edhe gjithë komuniteteve. Nuk i kemi nda se kush sa vota ka sjell, absolutisht. Mos harrojmë se Lesa dhe Maja, po ashtu, ka vota Shqiptare. Në këtë drejtim. Edhe në asnjë moment, në asnjë moment, Lesa dhe Maja, askënd, s'ka akuzupi blokut pro, NATO dhe BE, se ka dështuar. Mendoj se nuk është koha për të diskutuar se kush i ka fajt apo kush si ka fajt. Ne e konsiderojmë si sukses. Prandaj thash. Faktin se është sukses, mund të konsiderohet se ka dikush fajt. E po prandaj thash. Ma jo, ama ne e konsiderojmë. Për nëse dhe më sukses dhe për atë. Po dhe po, për ne është sukses një vot e tiju prej 610.000 pro, pas një fardalim dhe nuk ndajmë votat e qytetarëve në baza etnike, në baza etnike. Po pikërisht këtu duhet të ndërlidhem nëse më lejon. Se pikërisht kjo që ndajmë vota në baza etnike vërteton se këto 610.000 vota nuk janë të LSDM-s. Ama kush e di çfarë? Që nesër nuk do të thotë që do jenë edhe të një farloj koalicioni të partive që i kanë në qeveri. Po. Se këtu në këto 610.000 vota aktivisht atë që biseduam para se të vini ju dhe me mjetet financiare prej partive tona, atë që ju na pamundsuat si pushtet, opozita shqiptare, flasë këtu për Lëvizjen Besa, dhe për Aljansa. Besa dhe Aljansa për shqiptare dhe në kohën se nuk kanë marrë mjetët për të bërë fushat. Mjetët kanë qenë të ndara, se nuk e sjaruam. Mjetët kanë qenë të ndara prej parlamentit. Dhe është dashur drejt për së drejti ti dedikohen mediumeve aty ku do reklamohen këto. Dhe Alja e sot nuk ka përgjigje pse materialet propaganduse apo videomaterialet e Lëvizjes Besa nuk janë publikuar në media. Apo të Aljansës. Ju keni dy deputet në parlament, si që ka Aljansa, edhe nuk është asgjë në kuptimin asaj që mund si deputet parashtrojnë kryetarit parlamentit. Jo, jo, ato do parashtrojnë sekretit, ajo është një gjë që ka kaluar. Ajo është një gjë që ka kaluar. Në përgjithësi, do të thënë, është kryesore se ne e kemi bërë punën tonë. Ne kemi qenë pro këtij integrimi, pro referendumit, i kemi nxjerrë antarësinë tonë, numrat janë këto që janë, tani bëhet pyetja se çfarë më të tjerë. Po, por kur thua kemi bërë punën tonë, do të thotë të çojësh ndonjë sukses, se tani Ademi këtu përmendi një lloj. Ne ata nuk vra. Nëse ne mund të bëjmë, ne mund të bisedojmë me një referendum. Do të thotë faktet që numrat janë fakte. Po, i kemi dhe përveç sa e ka edhe ligj. Jo, përveç sa e ka edhe ligje. Që do të thotë? Ligjërisht një referendum nuk mund të jetë i suksesshëm për sa kohë që nuk ka 50% 50 plus 1. Okej, ky referendum u shpall si a është i suksesshëm apo nuk është i suksesshëm? Ky referendum, në aspekt politik, në aspekt mesajit që shumica e qytetarve dërmuse, e cile dori në zgjedhje dhe tha se është pro antarësimit në NATO dhe BE duke miratuar, pranuar marveshën mes Maqedonisë dhe Greqisë, për ne si parti politike është i suksesh. Atër, përse jemi në këtë krizë që ndodhë? Cilën krizë? Si në cilën krizë, nuk keni mundësi të votoni ndryshimet kushtetuese për cilat jeni detyruar si parashikon marrëveshja e presës. Ndryshimet kushtetuese votohen me 2/3. Po, sigurisht, po. Apo, me 2/3. Partia opozitare me e madhe Maqedonase nuk mori pjesë në procesin e zgjedhor. Bojkotoj procesin, ashtu si që edhe pse, deri në fund, kalkulonte, a do të dalë, a do të dalë, pa nuk e dinte se që do baje, pa marë parasysh. Mesajë kryesor, atë që edhe bashkësia ndërkombëtare, edhe State Departmenti, edhe Berlini, edhe Brukseli, edhe Londra, edhe Roma, e përshëndetën si sukses shumë.
referendumi ishte, mos e harrojmë, ishte konsultativ, ka drejtim. Kështu që procesi, atë që thash në fillim, me apo pa VMRO, për integrimin e Meqenisë, në NATO dhe BE, duke dërguar proceset për para, lëse dhe maja e ka ndërmend të qoj deri në fund. Ajo do të thotë zgjedhjet parakoshme, pa, edhe ajo mund. Okej, mirë. Atëherë, një pyetje tjetër që mund të ngrihet si edhe një lloj analize është, meqense këtu gjatë këtyre ditëve është përmendur çështja e ndikimeve të fuqive të mëdha nga njëra anë lindja, nga ana tjetër e perëndimi. Pyetja ime është direkte, kujt intereson që Maqedonia të ngjecë në procesin eurointegrues? Dhe përse duhet të interesoj? Pikë se pare, kisha dashë të ndërhy. Fillimisht duhet kërkohet fajin të këne. Pse dështëj referendumi? Kushtimisht. Faj kërësor, faj më të masë se partit politike nuk mund gjesh në këtë dhejnë. Kushtimisht. Jo, përveç partive, normalisht. Së mund të akuzosh qytetarët për këtë? Ashtu, ashtu. Si pari, si shkemi teksuar i qërë, lista zgjedhore nuk është pastruar. Lista zgjedhore është e tilë, do të thonë është alogjike, që edhe një mi me numrat, nëse dikush mirët me numrat atjesht, 1.800.000 apo 1.900.000 votus në 2.4 milion banor, është absurd. Do të thonë, është përdorë një kokrat të ndryshme, nga anë e SDSM-s, apo nga anë e VMRO-s, jo nga parti shqiptare. Doshtë edhe bëdia aty pak ka pas nevoje për përdorim, po këj numër është areal. Kështu që ai cenzus i cili është dështë arrijet me 1.900.000 nuk kështë shansë. E dyta, nuk mund të arrijet një bët një propagand për një referendum për integrim të strukturave e shtetit në NATO dhe në Bashkimin Evropian, do thonë atje ku vlerësohen vlerat, me struktura dhe personat cilët janë të inkriminume dhe cilët të dim që janë marrë me kriminalitet. Kush, përshonë? Ti lamë gjitha ato, një që jemi prevet vetës. Pastaj mund të flasim për ata ndikimin nga jashtë, se ndoshta Rusia, që sështë e do thonë që nuk mund të hudhe se edhe ka pas të ndikimet e tila, edhe që janë reale, që ka ndiku në atë që kjetë ndalë dëshmëria në referendum shumë e vogël, po, besushmëria të popullata është të jetë ullet. Duke njështë, do thonë, në gjitha partit politikë, klasë për gjitha partit tani nuk e inkriminojë asë lësë dhe mënë, apo besushmëria ndaj strukturëve partijake, edhe personaliteteve cilat ja, prezidoj partijë, e veçarisht të partijëve cilat tani e udheqin qeveri, koalicionit qeveritarë. Duke njësë nga strukturat mos i përmendim emna, s'duhet që të përmendim emna për gjithë vidim për cilët flasim. Kime ndigju në e për 2-3 vite, kime ndigju për njërë cilët ti kriminu me kriminel të cilët janë marrë me pikërisht lësë dhe mëja i kanë gjera ta personale. Kriminel që një person që tashmë ka marrë begdit dhe dhe kriminel nuk flasë e në kriminel dhe resa nuk është a i dënum, nuk mund që ta pali për, po janë të publikum si të tjë. Kështë që besëshmëria të populata ndaj një procesit, do të është bastardu procesit duke i involvu personalitetet të tjë në këtë proces. Edhe të cilët në një farë mënyre kanë proklamu integrimin e këti shtetit në Bashkinë Evropiane apo në EU. Do këtë, nuk mund të proklamohet integrimin një shtetit në Bashkinë Evropiane me personat të tjo. Do këtë, pikë së pari nuk i kemi pasru o borin tonë. E tani më, indikimin nga jashtë është diçka ekstra që mund të edhe diskutohet edhe për cilët ne nuk kemi informata, përsi që nuk kemi në pozita, nuk kemi informata lidhje me strukturat sigurimit edhe informata lidhe me ata, veç mund me hamendje të themi se kanë ardhë edhe kanë bëhë propagandë, po që jam i binur se kanë dohë edhe jo, personalisht lasë, duke mos pas informata të lërshush me nga aspekti sigurimit që ka pas edhe intervenim nga jashtë. Mirë, pra ju sot publikisht pranoni që partit politike, qytetarët kanë humbur besimin të partit politike, dhe si rezultati kësaj nuk ka ndalë edhe në referendum, edhe pse referendumi nuk ka lidhje drejtë për drejtë me partijë.
Gjithsesi po. A pajtoni gjithë me këtë? Kështu do të thonë. Unë pjesërisht pajtohem me atë shkaku se dalja në referendum në bazë të gjitha analizave, se janë, kemi analitik të zgjedhjeve të kaluara përmes shtabit qendror, do të thonë, dalja është me ulët, mirë po kjo nuk është e shqiptarët. Pavarësisht asaj që pajtohem plotësisht se ka një farloj pesimizmi, defetizmi të krijuar të votuesi shqiptar, dhe ne këtë e vërtetuam edhe në teren, besoj që edhe Alianca, ashtu si edhe ne, që kemi patur edhe rastet, cilët njerëzit me hamendje kanë qenë, po, jam për NATO edhe BE, jo pse mu më thot partia në qeveri, qoftë LSDM, qoftë BD, apo dikush tjetër. Dhe ka pas edhe rastet tila që kanë thonë, ne edhe njëherë do shkojmë që të na dalin çdo 5 minuta në marketing politik me parate popullit, lideri një partia apo deputeti një partia tjetër politike. Se ju nëse e shifni aspektin medial të këti referendumi, edhe besoj që Edmond duhet pajtohesh plotësisht, komplet ky është dashtë të përvetsohet si referendum i kësaj shumice, i LSDM-s dhe i BD-s. Ashtu ka qenë aspektin medial, nëse i shohim media, nëse i shohim paraqitjet, nëse i shohim gjitha, ne përkundër gjitha vështirësive që kemi patur, që të depërtojmë me mesazhin tonë deri te votuesit, deri te ata që duhet të dalin, ne arritëm të mobilizojmë maksimum. Do të thonë shtabet tona kanë qenë të hapura, pavarësisht atyre spinave që u lëshuan atë ditë. Ju e dini çka ndodh në ditën e zgjedhjeve nga oponentët politik që vlojnë me veturat e shtabe. Oponentët politik tonët, si në zgjedhje, si tash që jemi në opozitë dhe ju bashkë me partitë që jeni në qeveri, nuk kanë lëvizur thuajse. Po shqiptarët kanë dalë shkaku i përcaktimit ideologjik të shqiptarëve. Maqedonasit nuk kanë dalë. Nuk kanë dalë aq sa është dasht, aq sa është pritë të dile. Shembullin më konkret. Në Strumit, pre nga vjen kryeministri, në zgjedhjet lokale, dalja ka qenë 63%. Sot është 36. Sot është 36%. Dhe ky është një parametër, nuk hyn në të tjerat se nuk duhet të krijojnë. Problem për NATO dhe BE nuk kanë shqiptarët. Këtë duhet të dhe problem për NATO dhe BE kanë Maqedonë. Vetë vërtet se kuptoj. Dhe nëse dua edhe këtë të ashtoj. Sa i takon ndikimeve të jashme, normalisht që ka tendenca për ndikime të jashme, edhe ka, se kemi parti politike që ka thirë në bojkot dhe hapur e valvon flamurin e Rusisë dhe këtyme. Mirë po, këto tendenca të jashme, të kampi shqiptar, s'kan as pak ndikim. Shkaku i orientimit shqiptarëve me... Te kampi shqiptarë kanë tendesat e jashme përëndimore, ndikit. Edhe nuk kanë nevoj që të punojnë ashtu si punojnë këto lindoret në teren. Një afton deklarimi ideologjik. Kampanjat e ne ka qenë... Pikërish, them se... E pa nevojshme që të bëjë kampanjë... Në kështoj 610.000 vota, u tha 200.000, unë me plot bindje them, në bas të daljes të analizuar, që janë 250.000 shqiptarë, dhe nëse këto logariten si vota verbërisht që do t'i besojnë LSDM-s, mendoj se gabim është kalkulim. Okej, atë jemi udhër. Unë me të vërtet se kuptoj nga vjen ndjenja edhe në këtë rast Arianitit, kuptimin që arsyetoj se shqiptarët kanë dalë maksimum, e Maqedonës kanë dalë maksimum. Se askush në LSDM, ama nuk e folëm për LSDM. Ama jo, tash, jo, ama jo, flasim tash, se me morë Strumicën si shembull, vendbanimin e kryeministrit. Askush LSDM, as që e ka as sonte se kemi parashtru si pyetje se a kanë dalë shqiptarët më pak, a kanë dalë më shumë se më shumë. Kur flasim për Strumicën, me që e marrësh, mendoj se nuk duhet të shifen ato numra ashtu, me që si blok pro NATO dhe pro BE, ku ishit edhe ju, nuk kishte dilema procesin që shteti duhet edhe rrugën që duhet hetur. Nuk mund të thuash se ti fusësh edhe gjithë Maqedonasit me një kamp, se si në këtë drejtim, se ka një shumicë të madhe e konsiderueshme tyre, që janë pro NATO-s dhe pro BE-s dhe kanë dalë në votim. E dyta, sa i takon Strumicës, ti mos haro se në zgjedhjet lokale, participonte VMR-ja, participoshin do partit tjera që ishin tjera, edhe në përgjithësi, me bojkotin e VMR-os, realisht, lesa dhe maja, në Strumicë, i nxjori pëthuajse të njëjtat vota, kuptohet, ka e ramjet vogël,
Mirë po, nuk mund t'i thush se në zgjedhjet lokale ka ndalë 63% ku kanë marrë pjesë 10 parti, edhe në referendum ka ndalë 30% ku ka marrë pjesë një parti. Dhe me thënë, komparacionin që e banë, nuk më banë venë. Prandaj, ajo që është me rëndësi sonte, edhe si mesazh drejt publiku, edhe si mesazh drejt qytetarëve, edhe maqedonës, edhe shqiptarëve, edhe gjithë bashkësive etnike, nuk duhet ne sonte tash arsyetojmë kush sa ka dalë, kush sa ka mri. Në bazë etnike. Në bazë, në cilën të qoftë bazë. Koncepti i integrimit në BE dhe NATO është pozicion strategjik i këti shteti nga 1993. Edhe i Maqedonasve, edhe i Shqiptarve, edhe i Turqve. Flasim për Republikën e Maqedonisë Arianit, nuk flasë të ashune për Shqiptarët e Shqipërisë. Po jo, me Shqiptarët për caktimin e kanë, nga shteritorit administrativit. Flasim për Republikën e Maqedonisë Arianit. Nga 1993, Parlamenti Republikës Maqedonisë ka pru deklarat vendim të tjilë. Prandaj, sonte mesazhi është që gjithë këto forca progresive, ku e konsideroj edhe Besën, krahun e Zotit Kasami, edhe Aleancën për Shqiptarët. Një Besë është. Po, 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 është qytetarisht. Ti feja e në të me qytetin qeverisë. Nëse e një ju një antarë të qeverisë, e kështë duhet të amirë një... Vendoja e mërë në të gëtru. Në gjërisht, kështë një Besë. Në darjet mediatike që është bërë, duhet t'i kush... Lasin për shtetë, mund është minister, duhet t'i njefë shumë mirë aspektin juridik. Edhe ju, edhe Aleancë për Shqiptarët, janë forca progresive, të cilët duan të shofin Maqedoninë pjesë e NATO-s dhe BE-s. Edhe këtu përfundon dilema e asaj se në çfarë drejtimi duhet lëviz shteti dhe procesi. Prandaj thash, zgjedhjet e parakoshme janë reale në ditët në vijim. Ashtu siç edhe kryeministri e paralajmëroi të diellën mbrëmje, se jo më tepër se disa ditë, nëse s'ka dakordim nga ana e vëmëros për përkrahje të procesit parlament, ky proces do hec pa ose me vëmëro. Kur mund të hedhet në votim, ka ndonjë datë që mund të jetë dita e votimit të ndryshime jo kushtetuese? Për tash nuk i di ato procedurat parlamentare deri në detaj, si shkon, duhet iniciativa të vjen nga Ministria e Drejtësisë, nëse zgaboj për proces, nevoja për ndryshimi, ka proces, është një proces pak me gjatë. Me Edmondën misha pajtu plëtsisht të di, në aspektin e asaj se përkushtimi jone dhe, në më thanë, gjithë shqiptarët kanë qenë pro asaj që integrimit e NATO edhe në bashkimin e Evropian, që është pa dilemë. Po ama kam një dilemë të shkur të vogël në lidhje me atë se strukturat të cilat punën breta qeverisë, a e kam bë punën e vete ashtu si që është dashtë. Në aspektin e asaj që koalicionin partneri tyre e koalicionit, si shka vepru në ato ditët e... Plisin për BDI? Pa, normalisht, që fatkesisht nuk e kemi personin këtu të nga partijet tyre, se... Filim ish që nga filimi, i kë një kampanje këtë këtilë, lidhje me referendumin, BDI-ja nuk është marrë në lidhje me atë se atë duhet me dalë shqiptarët në votime që normalisht shqiptarët dollën, se jo se i tiri Aleancë, apo i tiri Besa, apo i tiri BDI-ja, apo dollën, po gjithë kohës ata kanë qenë kundër... propagandus të saj se Aleansa është kunder një integrimit të shqiptarve të Maqedonisë në NATO dhe Bashkimin Evropian. Do të duhet të analizohet e mënyre e veprimit të tyre për mërenda aktiviteteve cilët janë bërë mërenda qeverisë Maqedonisë. Se normalisht qeveria Maqedonisë me këta strukturat cilët i ka edhe potencialin që i ka për momental, sa ka mund që të dikoj, jo vetë të banorët shqiptarë, klaset e të banorët Maqedonës, që të te kaloj, edhe që të ofrej diçka të re, lidhje për të asaj të kalumes, të cilën ne e përcollëm në atë mënyrë si u përcollë, me 27 prill, që të avancohet situata në Maqedoni, respektivisht që të nëziten populata që të votoj edhe që dalë në votime për një të mirë më të madhe. Do thënë, unë e besoj dhe jam i tepër i bindur se detyra e qeverisë aktuale nuk ka qenë në nivel të duhur që të animoj strukturë
nuk flas tani shqiptar Maqedon, jashtë asaj. Do thonë që të bëhet një digresion në mes asaj se çka ka qenë edhe atë. Do thonë kam informata dhe e dim gjithë se gjitha gjërat që kanë ndodhur të kaluara janë duke ndodhur tani. Do thonë bizneset e fliqta, perkusione, dënime të panevojta të ndaj popullatës, po përsëri shqiptarët kanë dalë në votime. Po, sidoqoftë, edhe nga aspekti tjetër, është dashur që të bëhet një çik më tepër që të veprohet në drejtim të asaj që të nxitet edhe të animohet popullata në përgjithësi që të dilet në votime. Fatkeqësisht, jemi tepër i bindur se ndikimi i strukturave të huaja brenda për brenda partnerit tuaj të koalicionit e ka arrit një anti dhe ka bërë një anti kampanjë lidhur me këtë proces. Mirë, në çdo moment pritet që VMRO DPM-ja të dalë me një preskonferencë dhe ne do ta kemi drejt për drejtë në momentin që ata do të fillojnë këtë preskonferencë. Zotë Ademi, bëra një pyetje. Bëra një, përpara se të vinit në studio, bëra një pyetje, nëse vota do të jenë të fsheta për të ndryshim, a mendoni se do ketë ndryshim të numrit të votave pro ndryshimeve kushtetuese? Tu aludoj në ndonjë deputet të VMRO DPM-s. Tash, kur flasim votat fshehtë dhe votat publike, mendoj se është shumë pak e rëndësishme se ato të jetë fshehtë apo publike. Ajo që është me rëndësi është për japim një hapësirë shumë të vogël për atë që thashë të disa ditëve, nëse shifet, nëse ka hapësirë për të bisedu, për të diskutu, për të lëviz procesin parlament. Pas asaj, mendoj se ajo që është e pejvitushme janë zgjedhjet e prekshme. Dakord. Më intereson një gjë, Ferati, a ka pasur kryetari i Aleancës për Shqiptarët ndonjë takim me kryetarin e BDI Salih Ahmeti për të koordinuar në proceset e më vonshme? Jo, deri më tani ne s'kemi pas dhe një qasje të tillë. Vetë desha të them se qasja ndaj strukturave politike, partijake është humur pikë së pari, është humur ndaj besimi i popullatës ndaj partive në pozitë, jo ndaj opozitës, si të ndërkuptohemi. Politika si politike e tillë, ne akoma qëndrojmë edhe kemi një strukturë të tillë, e cila na mbështet edhe në momente më të vështira, i është përgjigjur në mënyrë pozitive qasë që sonët e tire stonë që dalin edhe të votojnë për një referendum të tijë. Duhet me u këthy pikserisht në tek strukturat që janë në qeverisje të bisedojnë në mes veti se aja më bë punët ashtu që që është dështë të bë. Do më thonë politika në mes partnerve për të qeverisës që të shifjet se ku ka... por ku ka ngecur ai proceset dhe ku ka ngecur ai aktiviteti tyre në thirin edhe aktivitetet cilat i është dashë që të bënë nga në tyre në pasi që gjitha masat dhe metodat i kanë ata që të bënë një propagandë të tilë lidhe me referendumin. Ne që opozitar e kemi bënë përmedoj se punën tonë mësë miri duke i nxjerur për antarësin tonë në votime dhe rezultati është i dukshëm, qyqë edhe të tregojnë edhe numrat. Mirë, regjia më informoni kur të kemi preskonferencen e VMRO DPM-s. Mirë, ende nuk ka filluar, po presë që të filloj. Qëfar kërkesa është do të keni si lëvizje e PES-a pas arritjes së këtyre ndryshimeve, ose para arritjes së këtyre ndryshimeve, ndaj qeverisë Zaev. Keni folur gjatë gjithë kohës për, jo vetëm ju si parti, po gjitha parti shqiptare, dhe në fund përsëri është vllau i madh, ose LSDM-ja, e cila vendos për pjesën më të madhe të popullatës në vend. Shtu do më thëmë, në këtë fazë dhe në këtë momente nuk mund të flasëm saktësisht për atë se qka kërkojmë, apo shumica e rasteve pareqesin si kushtëzime. E para, ashtu si e tha edhe Edmundin, nuk e dim në këtë fazë edhe
atë që e thashe në fillim të emisionit, nuk besoj se përfshi edhe kryeministrin Zaev, se dikush e din për momentin se çfarë rrugë shkon Maqedonia dhe çfarë rrugë ka kap Maqedonia, për arsye se ja, hapësira prej 4-5 ditëve apo 3 kanë kaluar dhe 5 ditë. Sonte më dukeni shumë të pa, shumë vllazëror në mes veti. Zakonisht keni shumë kontradikta, sot nuk keni shqetësime me njëri tjetrin. Po shif, ne e filluam shumë vllazërisht se si parti opozitare vetëm plotësoheshim. Po mezi pritëm, mezi pritëm të vi një oponent. Po na mungon edhe një. Edhe një na mungon. Na mungon ai kryesori. Po atëherë, atëherë të paktën të ishit bashkuar edhe një parti dhe do ishte më mirë, sepse edhe kësi teorisht ka si kërkesa shka pas. Ka edhe oferta konkrete. Dihet faktori politik shqiptar opozitar cili është. Ne inkurajojmë që ata që janë bartës të këtij procesi si LSDM-ja, bashkë me gjithë partnerët e koalicionit, le të bashkojnë në një listë, edhe nuk ka problem, ne aty jemi. Shqiptarët do të japin verdiktin dhe vlerësimin e fundit. Dhe kjo është një nga opcionet. Nëse ata merren vesh që dalin bashkë, unë një garantoj që ne me aleancën hiç pasi më dy që merrem i vesh me njëherë. Mirë po, këtë që doa të them se atë që mendojnë për shembull prej në fillim diskutimit nëse analizoni, gjithkohë slitet për numri prej 610.000 votuzve, apo atyre që janë pronë në referendum, si një tërësi e një koalicioni. Fakt kjo nuk është koalicion. Dhe aq më tepër, kur nuk ka patur asnjë qasje, besoj asdaj aleancës, ashtu si ndaj neve, që kryeministri Zaev, si bartës i atij koalicionit qeveritar të gjitha partive që desha ta korrigjoj pak Edmondin se tha 10 parti kanë garuar në strumit zgjedhjet e fundit, por në fakt tash vetëm VMR-ja, Baçevia dhe një tjetër kanë bet jashtë lojës, se gjithë i keni marrë brenda, përfshi edhe Amdi Bajramin edhe këto tjerët. Kështu që koalicioni realisht e keni të formum me numra, nuk e keni, e keni aty Ljube Boshkovski. Po dhe, s'keni dhe një parti që ju ka hik, po për kundra zi, prej opozitës keni marrë gavetje. Mirë po që mos rikthejmë të ajo. Nuk kemi parë dhe një mesaj, apo dhe një qasje, korekte, mos tem falenderu se shkaku se vota për NATO dhe bëje nuk ka qenë për Zaevin, apo për LSDM-n, apo për qeverin, po ka qenë thjesht për një përcaktim. Mirë po, nëse dikush mendon se i ka 610.000 vota, atër okej, do e vërtetojnë zgjedhjet. Nëse dikush vërtet realisht e vlerëson se një pjesë shumë e madhe a u vërtetu në dy cikle zgjedhore, se partitë opozitare, shqiptare, ka numër më të madh të votave se partitë shqiptare që janë në pushtet, atëherë ka qenë rrugës që të paktën kryeministri për çështje korrektësie të takojë dhe të pyesë partitë opozitare shqiptare se ju si mendoni në këtë drejtim, a jeni për ndryshime kushtetuese, a keni do një vlerësim tuaj në për këto ndryshime kushtetuese, a mundet të ulemi dhe të bisedojmë me argumente, qoftë edhe me debate publike, a janë me vend argumente tona se jo, nëse argumente tona nuk mbajnë dhe populli nuk i përkra në debate, tërhiqem. Unë, jo rastësisht, pyetjen do më kur jo a bëj për se ju i quani kushëzime, është një gjë shumë e rëndësishme, kur bëjmë krahasimin mes kërkesave të partive shqiptare dhe ndryshime kushtetuese që parashikon marrëveshja e Prespës, sepse marrëveshja e Prespës parashikon ndryshime kushtetuese tipit ndryshimin e emrit, definimin e gjuhës maqedonase, definimin e identitetit, pra nuk parashikon kërkesat të cilat Partitë Shqiptare i kanë ngritur se tillë. Po, mirë, po ka një çështje. Po. Kur hapet kushtetuta, hapet kushtetuta. Po hapet kushtetuta, Logaritme. Prioritet do marrë marrëveshja se për marrëveshjen. Vetëm t'ju rikujtoj një rast. A e dini pse kemi sot president Gjorgj Ivanovin? Po, kemi... Se është hapur kushtetuta dhe ka rënë cenzusi nga 50% në 40% që të kaloj presidenti Ivanovi. Ta pajtojshë të mësë është ashtu, është në përbërjen e VMR-os dhe BD-is. Shapur kushtetuta. Dakor, kërkojnë dje se le djekim pak preskonferencen nga Selia e VMR-os dhe do rikthemi të shojmë se qarë do të duhet nga tje. Regjia ma të smetoni presi. Može? Poštovani predstavnici na medijumite, mi sako da ve informiramo okolo teko na denešnjata sednica na izvršnjot komitet na partijata, koji što je se ušte vo tek, no ključnite odluki se već je donesene. Možem da izvestam javnosta deka se razgleda informacijata po odnosno održaniot referendum, aktualnata politička situacija, no i se donesa nekoliko važni zaključoci za delovanjeto vo следниот период. Izvršnjot komitet donese zaključok со кој овој референдум го прогласи за неуспешен, имајќи предвид дека на истиот излегува само 36% од гласачите,
што ја покажува јасната волја на народот против прифаќање на овој договор. Референдумот беше и со бројни нерегуларности. Констатиравме дека согласно анализата направена од нашиот тим, преку 50.000 ливчиња беа уфрлени во гласачките кутии. Понатака се заплашуваа граѓани. Имаше обиди за подкуп, влијание врз гласачи, кршење на молк и други нерегуларности, со што бевме сведоци на еден целосно недемократски и криминален процес. И затоа целата постапка на референдумскиот резултат ја прогласуваме за голем фалсификат и резултатот на референдумот не го признаваме. Во исто време, би сакале да упатиме порака до власта, да престане со шиканирање, разместување и бркање од работа на сите оние кои што одлучија да гласаат против или да не излезат на референдумот. Сето тоа го следиме, го документираме и за истото ќе преземеме со одветни мерки. Раковителите кои што тоа го прават ќе одговараат согласно закон. Бараме да се почитува законот за јавна администрација, а приватните фирми кои што го прават тоа да се занимаваат со собствениот бизнис, а не со притисоци и уцени кон граѓаните кои што имаат право и да гласаат и да не гласаат. Согласно на ова, ИКА заклучи дека договорот од Преспа е политички мртов и е празно слово на хартија. Извршниот комитет денеска ги разгледа и ги прифати предлозите на претседателот на ВМРО-ДПМНЕ господин Христијан Мицковски и донесе неколку заклучоци. Број 1. Да се формира во собранието анкетна комисија составена од пратеници. Иницијатива за формирање веќе е поднесена. Комисијата која ќе има задача да ги истражува и разгледува сите неправилности и нерегуларности кои се случија на денот на референдумот, а се далеко од демократските и европски принципи, и веднаш потоа заклучоците да се процесираат пред органите на прогонот и оние кои што правеа неправилности пред, на денот и по референдумот да бидат соодветно санкционирани според изборниот и кривишниот закони. Понатака, барање за разрешување на актуелниот јавен обвинител кој е предложен од власта, а не извршува својата задача согласно ингеренциите и должностите, односно замижува пред очигледниот криминал и нерегуларности пред, на денот на референдумот и после референдумот. И избор на нов јавен обвинител, на предлог на опозицијата, кој што ќе треба да се позанимава со сите овие нерегуларности. Трето, доколку Заев има намера да распише избори, би сакал да кажам дека ќе го победиме. Покрај овие две барања, потребно е уште веднаш да се почитува договорот и законот за избори, каде што ќе се формира техничка влада според пржинскиот модел со мандат од 100 дена. Тоа значи оставки на Заев, Спасовски и Царовска и министри за внатрешни и за труд и социјала од ВМРО-ДПМНЕ 100 дена. Само тоа ќе е предуслов за колку толку фер избори. Во поглед на кадровските прашања на ВМРО-ДПМНЕ, извршниот комитет денеска одлучи да се формира републичкиот изборен штаб и градскиот изборен штаб на град Скопје. За претседател на републичкиот изборен штаб беше избран генералниот секретар Игор Јанушев, а за претседател на градскиот изборен штаб на град Скопје подпретседателот на партијата Владо Мисајловски. Благодарам, повелите, дали има прашање? Градската партија, вашето барање за разрешување на јавниот обвинител, го продолжува како прикриено барање за амнестија на претходното раководство. Како го коментирате ова? Ние точно дефиниравме зошто бараме разрешување на јавниот обвинител. Бараме разрешување на јавниот обвинител затоа што замижува пред очигледните нерегуларности поврзани со референдумот. Пред референдумот на самиот ден и после денот. Значи, нашето барање за разрешување на обвинителот е исклучиво поврзано со референдумот. Господин Николовски, не сакате да слушнете за избори, сега некако помек ви е сагот, дали индиректно признавате дека немате контрола во сите под ваши пратеници? Па две прашања имаше, би ги одговорил второто па првото. Ако сакате ви... Во однос на тоа дали имаме или немаме контрола, ние не ја сваќаме така, нити политиката, нити демократијата. Не сметам дека никој врз никого не треба да има контрола. Напротив, сметам дека во еден демократски процес треба се носат одлуки во рамки на партија и во рамки на пратеничка група. Ако имплицирате дали е пратеничката група единствена, ќе ви одговорам дека да, пратеничката група е единствена. Во однос на избори, би сакал јасно да посочам. Ние целата битка против договорот од Преспа ја водевме за зачувување на уставното име на Република Македонија. Не ја водевме за кола власт.
очигледно Заев го подпишал договорот за да остане на власт, а дошол на власт советување некаде дека ќе подпише договор кој што ќе значи преименување на Република Македонија. Ние на тој начин не ги сфаќаме работите и затоа се боревме и се бориме за зачувување на името на Република Македонија и со резултатите од референдумот се изборивме. Во однос на избори, порано или подосна, Заев ќе си оди од власт. Но тоа не е најбитно. Најбитно е дека името на Република Македонија после овој референдум е зачувано. Дали е точно дека ќе разрешите неколку членови од извршниот комитет? Вечерва и Митко Јанчев не беше тука, зошто? Не. Прво, извршниот комитет нема ингеренции да разрешува членови, тоа е работа на Централниот комитет. Господинот Јанчев е болен, јас имав можност да искомуницирам со него пред состанокот и му посакувам добро здравје. Како ќе одговорите на притисокот од меѓународниот фактор? Дали конкретно стигна апели од повеќе страни, посебно од партијата на Меркел, кои што препоратуваат процесот да продолжи во собрание? Ние ги почитуваме сите пораки од меѓународната заедница, сметаме дека тие се пријателски пораки, дека се пораки кои што и мислат добро на Република Македонија. Но овде проблемот не е ни ВМРО-ДПМНЕ, не е ни меѓународната заедница, е Зоран Заев и Никола Димитров кои што потпишаја договор кој што нема да да го реализираат затоа што не одговара на Република Македонија и е против интересите на граѓаните на Република Македонија. Таа волја беше искажана на референдум и ние ја почитуваме. Благодарам. Мир, кеми ндекур та пресконференца че борон га ни таким и Комитетите Чендрори та ВМРО да бомнез дhe дел ни момент и ри, осе ду моменте të реја, në факт у пърмент че референдуми пра ВМРО да бомнеја тани нук е пранон асе ме ате резултат пра 36% të qytetarve dhe е konsideroj си një referendum të dështuar ku është bërë tentim për blerjet votave, mbushje kutish, falsifikim votash edhe kështu me radhë. Ky është momenti i parë dhe momenti i dytë është që nëse pra nëse kryeministri Zaev kërkon zgjedhje parakohshme, atëherë ai do të humbë në këto zgjedhje, gjithashtu paralajmërua edhe formimi i shtabe partiake. Ademi, a mund të themi tani se kemi një komplikim të ri? Jo, s'ka komplikim të ri këtu as pak, në kuptimin e saj kjo ishte një preskonferencë shumë nervoze e nënkryetarit të VMRO-s. Njëherë thot, referendumi ka dështu, mandej thot si pranoj rezultatet e referendumit, kështu që është një konfuzitet permanent që ndodh me VMRO-n në këto 3-4 muajt e fundit, veçarisht edhe lidur para referendumit, edhe gjatë fushatës, edhe ditën e referendumit, po shkurt do me thënë. Nëse shkohet zgjedhjet parakoshme, ashtu si që duket e gjithë situatën, kushtetuta është shumë e qartë. 25 ditë deri më 60 ditë është procedura nga moment minimum 25, maksimum 60, kur mbahen këta zgjedhjet e parakoshme, edhe kuptohet kuadër këtyre 25 ditëve apo 60 ditëve, sa do mbahen, hapësira për qeverin modelit të përgjinës ekziston, po jo ma shumë edhe jo ma pak. Dakor, një koment shumë, po urdhëro. Do më thënë, ajo që edhe, ndoshta edhe pritej realisht pas kësaj, nuk do isha pajtuar me atë që e deklaron VMRO-ja se referendumi është i vdekur, pasi që nuk mund të i 610.000 votues që kanë votuar për ti hudhish ashtu si kur mos egzistojnë apo ti devalvojsh. Në aspektin juridik e thamë, do më thonë që ajë nuk kaloj cenzus, por ishte konsultativ. Edhe si kur ti ishte 51%, për sëri, ndryshime të ishte të ndodhë. Në procedurat arshme nuk dikon. Unë mendoj se zgjedhjet nuk janë zgjidhje, por pasi që nuk ka zgjidhje tjetër, ajo është opcioni vetëm që është në lojë dhe që duhet ashtu. Ne ishim të interesuar dhe jemi të interesuar për ndryshime kushtetuse, shkaku se normalisht e shojmë shansin dhe mundësin që ti inkorporojmë edhe ato çështje pak të hapura që janë dhe për t'i saktësuar që i tangojnë interesin shqiptarve, mirë po, nëse kjo nuk do të tani, me siguri, a pajtoni që fakti i përshpejtimit ose mbajtjes së zgjedhjeve pa mbaruar një mandat është edhe një fakt më tepër për fragilitetin e këtij shteti dhe a e dëmton kjo shteti në lloj mënyre? Unë e frikohem vetëm një rast se zgjedhjet si të tilla edhe procesi se kemi harruar kur kemi mbajtur një mandat kur kemi parë një qeveri 4 vjet. Jo, nuk e kam nga aspekti i zgjedhjeve, si zgjedhje, po
integrimit të Maqedonisë në Bashkimin Evropian dhe NATO, më thonë nuk di në aspekt kohor, pasi që duhet të kemi parasysh, se duhet të kemi parasysh që zgjedhjet që bën në Bashkimin Evropian, do të thonë për Parlamentin Evropian, gjithashtu dhe zgjedhjet, a do të kemi në këtë mënyrë apo e kemi dhe zgjedhjet për president pas një kohë, do të thonë pas 6 muajve, në të zgjedhjet a do të kemi mundësi që në këtë shtet të varet duke marrë parasysh si shkojmë punë këtu te na, se kemi prolongime të zgjedhjeve, rezultate për gjithë të zgjedhjeve, se ato të arrihet që Maqedonia me vërtetë integrohet e që të ishte një mendoj gjë e radhë dhe vështirë. Maqedonia ka trenin e fundit. Ajo që duhet të them në fund me që jemi në nuk ishtë as zjedhja e lesë dhe mas as kampit pro të qkohet në zjedhjet para kosht. Po, po, e që keni mund të punone shumë ma tepër, loja, apo loja, apo mënyra se si vëmëroja e futi vetën pozicion tash në kuptimin asaj donë zjedhje, po nuk donë zjedhje. Mendoj se kjo preskonferencë sonte e tërgoj më. Ato i duan zgjedhje, ama nuk duan zgjedhje. Mirë për si do qoftë drejtimi është në drejtimi. Si do qoftë ju sfiduan sërish për zgjedhje të rinë? Jo, ne i sfiduan qështë djelën mbrëmje, kur zotëri Mickovski tha nuk ishte kjo referendum për zgjedhje të para koshme. Mirë për si do qoftë, shifemi. Mirë, atëherë ju falenderoj për prezencën tuaj në emisionin e sotëm. Shumë falenderoj edhe juve për vëmendjen tuaj. Natën e mirë dhe mirupafshim.